Dhe kthehemi edhe një herë në ngjarje shtrenjtë që ka ndodhur sonte në mbrëmje në Ferizaj, ku një person i moshës 89 vjeçare është vrarë me armë zjarri. Inspektorati Policor i Kosovës ka njoftuar se është arrestuar edhe një person lidhur me këtë vrasje. Pra të dyshuarit të arrestuar me vendim të prokurorit, pra të dytit i është caktuar masa ndalimit për 48 orë për shkak të dyshimit të bashkëkryerjes së veprës penale vrasje rënd, sipas Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Thuhet në reagimin e sapoardhur në redaksitë e Klan Kosovës nga ana e Inspektoratit Policor të Kosovës, teksa pra më përpara pati një tjetër konfirmim se është arrestuar i dyshuari kryesor, i cili është një pistari i policisë së Kosovës, e cili sipas IPK-s pra e ka kryer vrasjen me armë zyrtare, por që i njëjti pra është vendosur dhe po ashtu e ka dorëzuar edhe armën me cilën dyshohet se është kryer krimi.